është e qartë që me Tiranën nuk ka asnjë lloj zhvillimi, asnjë lloj përparimi, asnjë lloj integrimi. Miqtë e ti që vinë për çokat e fundit para se t'ju mbaroj mandati, nuk e shpëtoj dot nga ky realitet. Është e Tirana pengesa kryesore për Shqipërinë Europiane. Është e Tirana pengesa kryesore për hapjen e negociatave. Pse? Se është kryeministri lidhur me krimin. Pa lirinë e votës nuk ka asnjë liri tjetër, nuk ka mundësi, nuk ka mirëqenie, nuk ka punësim, nuk ka Europë. Kushdo që thot kundërtën, gënjen. Pak rëndësi ka se çfarë gjuhë e thot, gënjen. Ka 6 vite që na mbyllet dera e Europës dhe ne e dimë të gjithë sepse. Sepse në vend që ta luftoj krimin, qeveria lidhet me krimin. Lidhet me krimin që të mbajë pushtetin edhe kur populli don ta largojë me votë. Lidhet me krimin dhe me oligarkët që të kapë ekonominë dhe të pasurohet në kurrisë të njerëzve të ndeshëm,